podcast. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në një episod tjetër të podcastit. Sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme që lidhet me shëndetin të rinjve, skoliozën tek adoleshentët. Për këtë arsye, kemi kënaqësinë të kemi të ftuar në studion tonë mjekën e shkollës, Donja Antoneta Canaj, e cila do të na flasë më shumë rreth kësaj problematike dhe ndikimit që ka edukimi fizik në parandalimin dhe përmirësimin e saj. Pikërisht adoleshentëve, që është tema më e ngritur sot, sidomos në përditshmërinë tuaj të qëndrimit të gjërave dhe të ndërgjegjësimit shumë dimensional, jo vetëm tuaj, mësuesve dhe prindërve, për të ditur se është në të gjitha institucionet shkollore, është e detyrueshme nga Ministria e Shëndetësisë në vendimin e 5/2/2024 që duhet të bëhet dhe fistimi aktiv me profesorët të edukimit fizik dhe me doktoreshë. Zonja Antoneta, fillimisht, çfarë është skolioza dhe si mund të dallohet ajo tek adoleshentët? Atëherë, skolioza është një deformim i shtyllës kurrizore që vjen nga shkaqe të ndryshme. Një nga shkaqet është trashëgimia, pjesa tjetër është postura gjatë të jetës të qëndruarit në mënyrë të gabuar dhe pjesa tjetër është mungesa e muskujve dhe atyre eshtrave në mënyrë korrekte. Çfarë roli luan edukimi fizik në parandalimin ose përmirësimin e skoliozës? Edukimi fizik është shumë i rëndësishëm. Në depistimin që kemi bërë ne si vjet, në bashkëpunim me ato profesorët e fizikulturës, ishte shumë frytdhënës, sepse ishim të gjithë bashkë dhe pash një interesim shumë të madh edhe të nxënësve dhe të mësuesve për të kuptuar dhe ndërgjegjësuar në përditshmërinë e tyre, sepse edukimi fizik është i pari. Në këtë moment është shumë e rëndësishme mënyra se si qëndron një nxënës në shkollë, sepse ju flisni për shkollën. Po përtej kësaj, nuk është vetëm shkolla. Është edhe sepse ata studiojnë mbas shkollës, shkojnë me kompjuter me gjëra dhe qëndrimi i gabuar postural jep atyre mundësinë për të evidentuar neve disa defekte. Por asnjëherë nuk është e thënë e përgjithshme që ne të verifikojmë dhe të themi që kjo është skoliozë. Skoliozë verifikohet më mirë me anë të grafive që mund t'i bëjnë prindërit janë të interesuar në këtë moment. Si ndikon qëndrimi gjatë ulur dhe përdorimi tepër i teknologjisë në përkeqësimin e kësaj gjendjeje? Do të doja të flisja goxha gjatë për këtë, por për ta përmbledhur pak më shkurtë, ju e shikoni dhe vetë, mënyrën se si qëndrohet është e domosdoshme nëse sa më tepër të rish mbi mësimet, pa bërë një pushim të tillë, ose sa më tepër të rish mbi televizor, mbi kompjuter, mbi laptopa që i keni patjetër në përditshmërinë e mësimit, aq më e favorshme bëhet skolioza. Se skolioza është një deformim që ndodh në shtyllën kurrizore dhe janë në 3 dimensionale, frontale, transversale, edhe kështu që duke i parë gjitha këto kemi formën e fundit fare, marrim formën S ose formën C. S'du të hyj më shumë në detaje kështu për të shpjeguar më tepër nga ana e mjekësisë, por thjesht të desha të thoshe që në qoftë se bashkëpunohet në mënyrë, domethënë nxënësit, mësuesit, mjeku dhe të gjitha këto bashkë me nxënësit që të ndërgjegjësohen më shumë, unë mendoj që do arrihet një rezultat shumë i mirë. Nëpërmjet kujt? Se ne tani konstatuam për shembull ulje një shpatull dhe ulje një tjetër, ose në mënyrën kur përkuleshin që bëheshin mbi këtë pam për shembull deformim të një pjese të brinjë, ajo që japin përveç problemeve kongenitale, trashëgimie. Kështu që në këtë moment ne kemi mundësinë ta riparojmë. Faktori tjetër është qëndrimi më pak dhe me pushime pak të zgjatura në mënyrë që të keni mundësinë ta riparoni. Tjetra, nëpër shkolla e di që duhet fizikultura, ato që bën për shembull fizikulturë që merreshin për shembull me aktivitete, ato e kishin shumë të mirë posturën e tyre, bën qëndrimin të drejtë, për shpatullat, belin, kishin një qëndrim shumë të mirë dhe neve sapo i vinim për t'i testuar, e shikonim që ecë përpara se ishin shumë mirë. Është shumë i gjatë si temë, nuk është se është e vogël si temë, duhet trajtohet mirë dhe duhet kuptuar mirë. Për ta përmbyllur pjesën e pyetjeve, çfarë këshillash do t'u jepni nxënësve për të mbajtur një shtyllë kurrizore të shëndetshme në përditshmëri? Ajo që do të më pëlqente ishte që të merrni shumë në ushtrimet gjimnastikore, për palestra, kjo është këshilla ime më e mirë. Dhe bashkëpunim me prindërit për ta parë për shembull këtë si përparësi për zhvillimin e tyre postural të drejtë, sepse atëherë
Ato që janë shkaqet e mëvonshme të këtyre gabimeve që bëhen, qoftë të lindura, qoftë të qëndrimeve, janë që ndikojnë edhe në shëndetin brenda organeve të personit, për shembull të moshkrisë, të organeve të veshkave, dhe duke i parë, duke mos i thënë këto, se mendova që më shkurt do t'i bija, është shumë e rëndësishme që pasoja është më e vonshme, por që jep rezultate jo të mira, nëse nuk i marrim parasysh këto gjëra. Fjalën japim mjekës së shkollës sonë, zonjën Santolela. Okej. Faleminderit, ishte një kënaqësi që bizetuam. Falenderoj edhe një herë ekipin e drejtuesve dhe të atyre që bashkëpunuan me mua për të nxjerrë një rezultat sa më efektiv, që është në ndihmën e shëndetit fizik dhe mendor njëkohësisht. Faleminderit. Falenderoj zonja Antonela Canaj për kohën dhe informacionet e vlefshme që ndat me ne. Ishte një bisedë që na bëri të kuptojmë sa rëndësishme është të kujdesim për trupin tonë. Ju falenderoj që na ndoqët deri në fund të këtij episodi të podcast. Mos harroni të na ndiqni edhe herën tjetër, sepse në episodin e ardhshëm do të kemi një të ftuar të veçantë me një temë që me siguri do t'ju pëlqejë. Deri atëherë, kujdesuni për trupin, mendjen dhe qëndrimin tuaj. Mirupafshim të shihemi në episodin e radhës të podcast.